Radio Pendimi, edicioni i lajmeve. Përshëndetje të nderuar dëgjues, po takohemi në edicionin qendror të lajmeve në Radio Pendim të orës 16. Shqipëri, Berisha, shqiptarët të marrin në shtetësinë e Shqipërisë. Kryeministri shqiptar Sali Berisha ka përsëritur qëndrimin e tij të mëparshëm se të gjithë shqiptarët në Ballkan duhet të pajisen me pasaporta shqiptare. Në mbledhjen e djeshme të kabinetit qeveritar, ai u shprej brengosur për rritjen e numrit të shqiptarëve të cilët po e humbasin në zyrtarisht kombësinë. Unë sot jam i tronditur se po humbasin në zyrtarisht kombësinë. Kjo është një çështje e rëndësishme në vend se ti mbledhim aty ku janë shqiptarët me ligjin ekzistues të shtetësisë të humbasin shtetësinë. Ndaj dhe vendimi që dua të marrim sa më shpejt të fitojmë të drejtë të shtetësisë shqiptare të gjithë shqiptarët që kanë marrë shtetësi në vendet e Schengenit, ka thënë Berisha. Sipas tij, shteti duhet të bëjë gjithçka që për të ofruar sa më shpejt shqiptarët, përfshirë edhe ata që ndodhen në emigrim. Një stuhi shumë e fort ka përfshirë lindjen e mesme dhe Turqinë. Stuhia që goditi Libanin, Jordanin, Turqinë, Izraelin dhe territoret palestineze mori jetën e të paktën 17 personave. Shërbimet meteorologjike të Libanit dhe Izraelit e kanë cilësuar atë si më të fortin në 20 vitet e fundit, njoftojnë mediat perëndimore. Në Liban përmbytjet e shkaktuara nga shirat e dendur shkatëruan qadrat e kambit të rreth 400 refugjatëve sirian. Autoritetet izraelite presin rreshtet të dendurat dëbore në Jeruzalem, është anulluar mësimi në shkolla. Në qytetin Hadera në veri të Tel Avivit si pasue përmbytjeve kanë mbetur pa energji elektrike rreth 2500 shtëpi. Rreshtjet dëbore pati në pjesët të ndryshme të territorit të Sirisë dhe temperatura ra në minus 6 gradë Celsius. Në zonat rurale përreth Damasku tërshësia të shtresës së dëborës arriti deri në 1 metër. Në Turqi për shkaktet të modit të keq janë anulluar qindra fluturime. Turqia nis bashkëpunimin ushtarak me regjimin izraelit. Pas ndërprerjes së bashkëpunimit ushtarak mes Turqisë dhe regjimit sionist, e cila ndodhi në kohën kur ky i fundit pasi sulmoi anin turke me ndihmë humanitare për në Gaza Marmara, vrau nën shtetas turk, ky bashkëpunim ka rifilluar përsëri. Kompania izraelite Alta System i ka dërguar Turqisë pajisje të nevojshme për spionazh dhe drejtimin e avioneve. Ki bashkëpunim do të jetë të mundur vënjen të në funksion të avioneve Boeing 737 dhe nënkupton anulimin e bojkotit 2 vjeçar që Turqia i ka vënë regjimit sionist. Burimi informative nga Turqia kanë dhënë mundësinë e nisjes së bashkëpunimit Turqi-Israel për prodhimin avioneve të spionazhit. Siri, i dërguari i Kombeve të Bashkuara për Sirin Lakhdar Brahimi do të takohet me zyrtar rus dhe amerikan në Gjenev për t'i dhënë fund konfliktit të përgjakshëm 21 mujor. Si Mos ka ashtu edhe Washingtoni, konfirmuar të mërkurën se bisedime do të shkojnë për para, që të tre përfaqësuesit të takuan për herë të parë në 10 orë, por vetëm Brahimi ka udhëtuar në Siri. Brahimi ka qenë në vend, ai pati shansin për të biseduar me Asadin, ai bisedoi atje me opozitën, tha zyrtarja e departamentit të shtetit Victoria Nuland. Koalicioni kombëtar sirian, i cili ka qenë i njohur nga shumë vende, përfshirë shtetet e bashkuara si autoriteti i vetëm legjitim i popullit sirian, ka pranuar tashmë parimet e planit të Gjenevës. Ky plan synon ndalimin e dhunës së ushtrisë së Asadit dhe bisedime që do të qonin në një tranzicion të shtetit. Kryengrisit sirian lirojnë pengjet iraniane në këmbim të grave dhe fëmijëve. Kryengrisit sirian kanë liruar 28 iranian në këmbim të 2130 të burgosurve që pëmbahen nga forca besnike të presidentit Bashar al-Assad. Grupi humanitar turk kanë ndihmuar në koordinimin e marveshjes. Agjencia shtetërore lajmeve e Turqisë Anadolu tha se në mesin e të burgosurve të liruar nga ndërtesa e ministrisë së mbrenshme në Damask ka gra, fëmijë dhe 4 qytetarë turq. Kryengrisit thanë se të burgosurit e tyre janë anëtarë të gardës revolucionare të ushtrisë iraniane. Ministri i jashtëm iranian Ali Akbar Salehi pranoi se gjatë verës disa prej atyre që mbaheshin ishin pjesë e gardës revolucionare por të pensionuar.
Teherani tha se iranianët ishin kapur në muajin gusht gjatë një pelegrinazhi fetar. Irani është një nga mbështesit kryesor të regjimit sirian dhe kryengrisit thonë se garda revolucionare është aktive duke ndihmuar në shtypjen e kryengritjes siriane që filloi në muajin mars 2011. Të nderuar dëgjues, kjo ishte e tëra, deri takimet tona të radhës, mirëmbrëmje. Bëhu pjesë e misionit edhe ti. 004